bot e qërjen tume, njerëz të cilët ecin sa në jek nëj, thjesht për me kry diqka, për me ba diqka. Por, a janë të lumtun? Prap, a qështje tjetër? A janë të gëzum? Ashtë diskutim tjetër. A kanë mërrit plotësinë e jetës? Prap, ashtë hamendësim tjetër. Jetojmë në një botë ku shpeshherë ka shumë plot, e përmend që do janë të korunat të mlana që fletë edhe unë gjithi sotëm, por punëtorët janë pak, duhet më shumë me full për atë që është për në arritën e të korunave, do të me full për shpresën, do të me full për gëzimin, do të me full për jetën, dikush duhet me inalë të njerës, edhe me full për atë që i ka kriju kaqë të malnushëm, kaqë të bukur, gjatë cilën e kanë haru.